Bismillahirrahmanirrahim Mabrin e Allahot më shiruasit, më shirbërsit Për takohemi sërish me rejnë e Zotit Për të vazhduar me shpjegimet tona Për kitazime vlerat dhe vërtytet Në takimin ton të kaluar Kemi folur për Konceptin i për trajtimin e femrës Që e kemi klasifikuar për shkak të rëndësis Se vërtyt më vete dham disa shpjegime dhe përmendëm qasjen themeltare ose të islamit. Përmendëm po kështu edhe disa të drejta thjeshtë për ta dëshmuar këtë angazhim konkret të islamit dhe përmtuam që me lejnë e Zotit në ligjeratën vjusëm do të vazhdojmë me disa të drejta të cilat janë vërtet të ndjeshme dhe që debati vazhdojnë edhe sot e kësaj dite rrëthyre. Pra, ende debatohem dhe gabimisht besot se kinë se isami pas këshkelur të drejtat e femrës në këto fusha dhe lëmi. Do të flasim për të drejten e femrës në pronsi dhe trashegimi. Ne veç përmendëm më parë se në të kaluaren femrës i mohoheshin të drejtat, e, ishte privuar nga të drejtat të shumëta, e vesmës ato që kishin të bëjnë me aspektin e, material. Pra, e, femra nuk të rëshëgante, femra nuk kishte të drejtë që të kishte pasurin e saj, pra të ishte pranare dhe e, të veprante si të me pasurin e saj, kështu në të shumë të në rasteve, sigurisht se ka pasë edhe për jashtime, dhe kështu ka vazhduar dherë sa ka ardhë islami i cili i ka njohur femrës të drejten e saj në përnësi. Allahu i madhruar në Kur'anin fa madhë ka thënë kësi sajnë. Lërëgjari nësibun mim me këtë sebu, walin nësai nësibun mim me këtë Burrave ju takon hise nga ajo që fituan, dhe grave ju takon hise po kështu nga ajo që ato fituan. Pra, ashtu si që ma ka të drejtë që të ketë në përënsin e ti pasuri gjera materiale, dhe të menagjoj me to, po kështu edhe femra, ka të drejtë që të ketë pasurin e saj dhe të menagjoj atëm. Sejt Kutbi në librin në tefsirin fi dhe lale lë Kur'an, duke folur për kitazim me këtë ajet ka thënë kësësaj. Këtu duham të nënvizojmë të drejtën prënsore individuale që isami i ka dhenë famnës me këtë tekst. E drejtë kjo që në periudhën e gjahiljetit, periudhën para isamike, i është mëhuar asaj. Pra, ajo që ka rëndësi të jetë të madhen, dërsa ne e përmendim këtë tekst kur anor, është se islami ka filluar i pari me njohjen e kësaj të drejte. E drejtë kjo që në të kaluaren e afert, pra në periudhen pare islamike, i është mëhuar femërës. Në fakt, ku ne shpalosim konceptin islam për prënsinë, Ne mësojmë se pronsia nuk ka të bëj fare me gjinin. Pra, nuk është gjinia jo që e përcakton një drejt, ose të drejten se kush mund të ketë pasuri dhe kush jo, por janë gjëra të tjera. E para prej të cilave është aftësia për të menagjuar me pasurin. Pra, në istemë, që dikush të ketë të drejtë, të ketë pasuri dhe të amenagjoj atë, nuk është gjinia, por është aftësia. është aftësia për të amenagjuar një e, pasuri. Njeri për i djetarëve më siman, i quajtur me emrin i bëmbëtal, ka thënë, është, vërtë, është vërtetuar se parimisht, ai që është i pjekur dhe i vedishëm, mund veproj me pasurin e ti, qëfar të doj. Dëshmi se femra mund këtë në prënsin e saj pasuri, është edhe ajeti kur anor në vazhdim. Wa atun nisa e sadukati Dhe jo u ajep një grave dhuratën e kurorzimit në mënyrën më të mirë. Pra, dhuratë e kurorzimit ose mehri, është pasuri materiale e cila i jepet gruas në menagjimin e plot të saj. Sikur uh, të të bënd të kjo qështje me, me gjinin, pra sikur të përcaktojnë nga gjinia, atëherë Allahëm a dhruar nuk dhëtë në ordrandi që ne të ajapim këtë dhurat materiale grave. Por përderës a qështje ka të bëjmë me kriterët tjera, pra kriterë është aftësia për menaxhim dhe jo gjinia, atëherë Allahu i madhruar na ka urdhëruar që ne të tu japim grave pasurin mehrin, pasurin materiale. Ma dje në mënyrë tekstuale, Allahu i madhruar në Kur'an në famad, në të regon se prej kësaj të drejte janë privuar ata që nuk kanë formimin e duhur, me ndjeletit. Allahu ka thënë, wa la tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allahu thot kësaj të papjekurve, me ndjelehtëve, mos u japni pasurinë që Zoti u ka besuar juve ta drejtoni dhe menaxhoni atë. Pra nuk lejohet që pasuria, të jepet dikujt qoft mashkull, qoft femër që është i papjekur dhe që është me ndjelet. Ndërsa gjdo kush që është i pjekur, që ka formimin e duar qoft mashkull, qoft femër, ka dhe të drejtem për, për të pasur pasurim. Imam Kurtubiu, një emëri dëshmuar në shkencët i same, e veç mes në fushën e interpretimit të Kur'anit, ka thënë kësisajmë. Ajeti ndalon që pasuria të bartet në pronsi dhe menajim, ati që ati ose asaj që nuk i di regullat dhe normat përkatse. Prandaj, a i ka cituar Omerin, Allah që ofti gnaqën me të, të këtë thënë kësisajmë, në tregjet tona, letë mos bëj të rekti ai që nuk kanë një fen. Pra, çështja nuk ka të bëjë me xhini, por ka të bëjë me e, kualifikim me aftësi e, për ta menaxhuar menaxhuar pasurinë. Sepse Islami e, këtë të drejtë, pra drejtën për pronësi e ka klasifikuar se si të drejtë universale. Femra është e lirë dhe parimisht ka të drejtë që edhe të ketë në në e saj pasuri dhe të menagjaj atom. Në vendimin e Akademisë Fekut, që është pjesë e organizatës së konferences islamike, që ndronë kësisaj. Bashortja ka pavarësi të plot financiare. Ajo në përputhje me të drejtat fetare, ka të drejt që dhe veproj lëshëm në pronën dhe pasurin e saj, bashkëshorti nuk ka pushtet në bi pasurin e saj. Bashkëshortja nuk ka nevoj për lejen e burrit për të përvecuar pasuri, apo përvecuar për të vepruar ose menaxhuar me pasurinë e saj. Pra, ky është vendimi i Akademisë së Fekut në të cilën farmers i jiet kjo e drejtë në mënyrë të pavarur dhe se burri bashkëshorti nuk ka pushtet mbi të, asaj e, thjesht i jiet e drejta që edhe e, të pronojë por edhe të menaxhojë me pasurinë e saj duke vepruar kuptohet në përputhje me regullat e përgjithshme islame. Në islam, vlerësimet për femrën janë vlerësime në nivellet më të larta. Istami i ja ka njohër këtë drejt femrës, atër kur femrë është shtypër, atër edhe kur pas paracitje se isamet, edhe për shekuj e shekuj të tërë, femra në ambjente jo islame ka vazhduar të shtypet. Pra, këto të drejta që janë njohur femrës me ardhjen e Muhammedit pa që qofën bitë femra në shëqëri jo, jo islame, në shëqëri jo muslimane, nuk janë njohur vetëm se Uh, uh, deri deri vonë. Për shembull në të drejtën franceze deri në vitin 1938 nga e drejta e pronësisë janë përjashtuar të papjekurit, të çmendurit dhe femra. Pra kushti i tretë uh, ka qenë edhe gjinia. Uh, në këtë rast ne mund të shojmë se e, sa poshtë është ullur që farë konsiderate e ullët është për femën kur ajo është kategorizuar me të papjekurit dhe të qimendurit. E, një shkrimtare angleze, Anje Besan, e cila ka vdekur në vitin 1933, duke folur për islamin dhe gjendjen e femrës në përendim, vë theks të veçan në bimeritet e isamit dhe thot kësisaj. Jo rral më vjen dërmend, se femra në njën e isamit ka gëzuar liri më shumë se në njën e pushtetit të kujdo tjetër. Isamit ka mbrojtur të drejtët e femrës më shumë se fetë tjera që ndalojnë poligaminë. Isami, mësimet isame, për kita zi me femrën, për më shumë drejtësi dhe për garantim të lirisë së saj. Në kohën kur femrën në Angli ka arritur të ketë të drejten e prënsisë, vetëm tash e dy dekada më parë, në isam kjo e drejt i është njohur femrës që nga filimi ti. Pra, vetëm në fund të shekullit të nëntëm dhjetë dhe në fillim të shekullit të njëzet, femrës në angri i është njohër e drejta e prënsis, përderi sa kjo e drejt në isam i është njohër femrës që nga fillimi, që nga shpalja, që nga ditët e para të shpaljes islamit, femra ka gëzuar këtë, këtë të drejtë. Uh, sigurisht se kësisoj trajtojt edhe që është ja e, e trashëgjimis. Pra femra përderi sa është njeri, përderi sa është e lirë, ka të drejtë që të përënsoj dhe të ketë trashëgjimin e saj. Vetëm se ajo që e dalon konceptin i sem, saj përket trashëgjimis, dhe i cili padrejtsisht dhe absolutisht në mënyrë i një rante atakohet, sulmohet nga të tjerët, ajo që nuk kuptohet është se Isami ka bërë një ndarje të drejt, e cila është mbi bazën e përgjithsive që kanë mashkullet dhe femra si gjinim. Doktor Jusuf Kardave, Allah shirov, duke folër për të rashgimin, shpjegon dy gjëra me rëndësi që ne duhet t'i kemi parasysh. Pra, duke folur për të drejtën e femrës për trashëgimi thotë kësaj. Për dallim nga periudhat e mëparshme, kur femrës i mohohej kjo e drejtë në sam i, i garantuar. Pra, nëse duam që të debatojmë rreth kësaj, atëherë si pikë fillestare që duhet ta kemi në konsideratë që konstatojmë se islami për dalim për e të kaluarës, parimisht femrës i ja e ka njohur të drejten që ajo të trashegojmë. Pastaj, për caktimi i ndarjes së hisës në trashegemi, vazhdo në doktor Jusuf Kardavi, është bërë duke marë parasysh për gjithësit materialet që burri dhe gruaja kanë jetë. Pra, është rëndësishme të kuptohet se ndarja e trashëgimis nuk ka ngjyrë gjinore, nuk është diskriminim, por thjesht ka të bëjë me detyrat dhe përgjegjësitë materiale që kanë secili prej burrit dhe gruas. E çë dihet mirëfillëse detyrimet materiale të burrit janë më të mëdha se ato të gruas. Uh, në kuadrë të drejtave uh, të femrës, që debatohet shumë dhe vazhdojnë që edhe sot e kësaj dite, ma dje do të thosha, është që është më e debatuar për kita zimet të drejtat e femrës, është edhe dukja uh, e saj, ose mësak mbulesa e saj, hijabi. Në qarë që jo në ambjente jo i egzistën ajo bindja se kinëse, Isami ka shkelur të drejtët e femës përshkak se e ka obliguar atë që ajo të ketë mboles. Pra, si pas tyre, shamija hijabi mbolesa është të reguësi shtypjes femërës. Cila është e vërteta për kitazim me këtëm? Ose diskutojmë pak më ndryshe. A është islami feja e parë që legislacioni parë që ka kërkuar që femrat të mbulohet? A keni shpalosur Biblen që të ledzoni se edhe në të obligimi i mbulesës së femrës është evident, pra femra është e obliguar që të ketë mbules. Për shambull, në Zanafil, 24, pas tekstet 64, 65, që ndronë kësisaj. Po edhe Rebeka i qoj syt dhe e paj zakun. Zbriti prej deves dhe i tha shërptoret. Kush është ai njeri që po ecën në fushës e po na del përpara. Ai tha, ai është zotria im. Atë Rebeka e mori me të shpejtë velin dhe u mbulua. Pra me i me legjistacion i stam nuk fillon obligimi i vënjës sëmbulesës. Ka e edhe në parë, ka e gjistuar në gjdo legjistacion hynor të shpal gjdo profeti, dhe i cili nuk është shtrembruar dhe e, devjuar. E, në isam, thjesht është konfirmuar, dhe që Zoti e ka kërkuar nga gjinia femrore. Dhe e cila në asë një rëthan, në asë një rast, nuk në nënkupton diskriminim të saj, për ullje të saj, për buzje të, të femrës, në asë një rëthan, për kundrazi. Në isam, në ruar vëzër, dhe të respektuara motra, mbulesa është identitet. Po e përstëris, mbulesa është identitet. është diqka që e dalan femrën për vlerat dhe vërtytet e saja, për nivelin e lartë fetar të saj. Allahu ka thënë në Kur'an kësisajnë. Ja, e juhën nebiju, Kull li e zuajik, u e benatik, u e nisa i lë mu'minin, ju dnina alej min gjelabi bi hinne, dhalike edna en ju rafne, fela ju dhejn. O profet, thua grave dhe vajzave tua, dhe grave të besimtarve, që të mbulohen, kjo është mënyra më e përshtatëshme, që ato të njihen dhe të mos keq trajtohen. Pra, vënja mbolesës, hijabi, shamija, mbolesa, është identitet i një besimtareje. Dhe Isami nuk e ka konsideruar si shtypje, si diskriminim, si përbuzi ose në vlerësim të famës. Për kundrazi, e ka logajitur se si të reguës si vlerave dhe fetarisë së femrës. Pra andaj, në islam, në mënyrë unanime, më djetë të gjitha drejtimet, mbulesa e femrës konsiderohet obligim. Pra, askush prej, prej mëslimanve, qofshën ato dhe grupe që kanë qasje ekstreme në disa aspekte, nuk e kanë parë, nuk e kanë parë mbulesën se diçka që e shtyp femrën, se diçka që e përbuz ose e nënçmon atë. Për kundra zi, është i gjma, është konsenzos, është vendim unanimit i gjithë besimtarëve se mbulesa është obligim dhe se është diçka me të cilën një femër muslimane dalën. Këtë qasje kashi, të qasje të muslimanve, këtë qasje mbulesës, këtë qasje hijabit, Bekir Topalo Ollo e ka klasifikuar si argument historik në vejte. Pra përderisa, muslimanët janë unanim rrët kësaj, dhe se në historinë same ne nuk gjejmë qasje që shamin e klasifikojnë Në, në këtë formë, pra se si shtypje si, atëherë kjo argument është edhe argument uh, historik. Ne po bëjmë një pushim të shkurëtër, por të rikëthyër sërish me lejnë e Zotit, për të folur për uh, mënyrën se, se si islami e të ka të rejtuar femërën se bashkëshorte. A ka të drejt dhe pushtet burrim bitë për të ashtypër, a konsiderohet martesa se si, diçka që femrën femrën imponohet, pra femrën nuk ka të drejtë për zedhën e të, këto dhe detajet tjera me lejnë e Zotit, ne do t'i mësojmë pas një përshimit të shkuar të rëtë me ne. Ja u këthujem sërish me lejnë e Zotit për të vazhduar me trajtimin e disa të drejtave tjera të femrës, e që si që paralajmruam kanë bëjnë me jetën e saj bashkërtore. Nuk e di se se në popullë, në mesin tonë, qarkullojmë bindjet të gabuara, në qëfar janë bazuar dhe më kur mendojnë se kinëse femra nuk ka asë të drejtë në jetën bashkërtore, kur asaj prindi mund t'ja imponoj martesën, kur ajo në jetën bashkërëtore është tjeshtë në në menagjimin e burë dhe se zërisaj nuk duhet të dëgjot, këto janë bindje primitive, janë qasje primitive që nuk i përkas një stame dhe cilat në të vërteti sami i ka luftuar. Pra ndaj e drejta e femrës, që dëvendosë për fatin e saj, është e drejtë që askush nuk mund t'ja mohoj atë. Femrës nuk i imponohet martesa. Kjo është e dëshmuar me tekste kuranore dhe është e dëshmuar me tekste e, profetike. E, për shambull, e, profeti Muhammed Mohamed Pachetqov në bitë këthën beqaren e konsulton babaj, pra kërkon lejen e saj. Martesa nuk i imponohet askujt dhe femra, ka të drejten e saj për të pranuar ose rëfëzuar një ofert që i vijen nga dikush. Në istam, i është kushtuar rëndësi lidhjes nërmjet mashkullit dhe femrës, dhe është kërkuar që trajtimi i femrës si bashkëshorte të jetë i veçan për arsujet shumë ta që ne me lejnë e Zotit do të mundohemi disa edhe të e, përmendim në vazhdim. E para, konsiderohet e këtil kjo kërkes, e, përshkak se është kërkes hynore. Allah i madhruar kryuasi, a që ka kryuar mashkën dhe femrën, ka kërkuar nga bashkëshorti që Trajtimi i gruas të jetë i veçan. Allahu ka thënë në Kur'an, wa e khadhne minkum mi thaka në galidha. Trajtoni grat, bashorte të tuaja, mender dhe respekt, përshkak se ato kanë marë për jush një besë të fortë. Në Kur'an, pas besimit, kjo beslidhe, ose kjo besatim, ose kjo raport konsiderot se raporti më i që Allahu ka quajtur se obligim të forë. Pra si një lidhje të veçan që ne duhet të kushtojmë rëndësi. Dhe po të mësisht e këthil, profeti Jynë Muhammed, pa që që më bitë, nuk do të veçan të kohë nga ligjerimi i fundit publik që kam bajtu në Arafat, që pikrisht besimtarve të tua kujtante dhe dhe obligimet që kanë ka shi femrës. Ka thënë kësisojnë, grat e juaja u janë dorzuar në bes të Zotit. Pra ndaj jeni të mirësjel me tonë. Pra në lamë që i ka bërë besimtarve, në ligjeratën e Arafatit, ku ka qenë një numër jashtë zekonisht i madhë i besimtarve, profetë Muhammed, pasja që ofë mbi të, ka përzet që të thëtë këto fjalë, thjeshtë për të ne kujtuar këtë përgjithsi dhe dhe tyrë që kemi e, kashi të trajtimit të duhur të femrave. E, dhe jo vëtëm kashë në Kur'an famal dhe në tekstet profetike, ne gjejmë urdhra, regula, rekomandime, ullzime, se si duhet të zhvillojmë i jetëm bashkëshartore me gratë. Dhe që gjitha në bëjnë thirje, për një jetë të mirë dhe të lundur, për një trajtim të të veçant dhe special të gruas. Për shambull, Allahu i madhrua në kaptinë njësa, ajetin 21 ka thënë, wa bil ma'ruf, qoni jetë të mirë me to, bëni jetë të mirë, trajtojë një gruan, ashtu si, si që e meritanë. Profeti Muhammed pa që që më bitë ka thënë o bashkë shartë, mirë me mirësi dhe dashuri ndaj grave tuaja. Pra, parimisht, ajo që i sa me kërkon prej nesh, nuk është sielja e vrashtë, nuk është kestrajtimi femrës, përshkak se femra nuk shijet si diçka e, e, e keqe, si diçka djelzore, ashtu si që kam partë të tjerët. Por, si që dhe kemi përmendur, femra është të regua si ilumë femra e ndërshme është shenjë e lumë në një familje. Prandaj edhe Kurani, edhe Sunneti në porosisin që ne të të trajtojmë në mënyrë të dignitet shme femrën. Ma dje të atil që të mosket regullat teknike në raportin bashkëshort bashkëshorte. Po them prap, Kur'ani në bën thirje që a raporti yn, a raporti burë grua, të jeti ndërtuar mbi themelet e dashurisë dhe respektit dhe jo mbi principet e ortakrisë. Pra, grue në konsiderot se si kur ortaku në trekti që i kërkon logari për gjënë mëtë imtë është ë, argument për egzistimeve të Zotit. është ajet që ne e gjejmë prehin të kajo, prandaj edhe thirja është që jetëa bashkërtore të, të jetë ndërtuar në bi themelet, në bazën e dashurisë dhe respektit. Mu ashtu se që Allah ka thënë në Kur'an, o gja alebejne kumë më waddetën, o wa rahme, dhe ndërmjet juosh, Allah ka bërëm dashuri dhe mëshirë. Pra, ato që përcaktojnë raportin tonë bashkëshërtorë, fjalet kyqet uh, a raportit tonë bashkëshërtorë, janë uh, dashuria dhe mëshira. Uh, Kësisoj isami në ordërën që ne uh, ta trajtojmë gruan dhe jo vetëm kaqë. Uh, sigurisht se jo gjithë gjë është e bardhë në jetën bashkërtore jo gjithë doherë do ket të këtë vetëm ditë të lumë vetëm momente të lumë tëra. Natërështë që në njëherë mund të këtë edhe e, qarje në, në jetën bashkërtuarë, mund të këtë probleme, mund të këtë gjëra që ndoshta e, e, luhasin dhe diko jetën bashkërtuarë. Por ajo që kërkot prej një besimtari është që të mos lejoj asësi që e, mendimet e tia, Të, vendimet e tia, më falim, të jenë të motivuara emocionalisht, pra që të mos ngutet, nga se egzistën gjithmonë në në jetën bashkërtore, që mund të shpëtoj jetën bashkërtore, mund të shpëtoj mërtesën. Përgambere, Mohamed Pasi Qovë, më të ka thënë, besimtari nuk e urren tërsisht në mënyrë absolute besimtaren la yahfuru mu'minun mu'mina besimtari nuk e urren tërsisht një, një besimtaren in kariha minha khulqa ka, ala diy minha khulqan akhar në shohsa uh, urren diçka të veçantë te gruaja një tipa një sjellje në moral nuk i pëlqen i pëlqen një sjellje një tipar ose një moral tjetër. Pra gjithmonë existon në dishka që në qovë se ne kërkojmë atë, do të shpëtojmë artesën tonë. Pra ndaj, pra ndaj kërkohet që vendimet të jenë të matura, jo të ngutura, në mënyrë që uh, kjo jetë bashkërtore që ka këtë rëndësi që Zotin e Kur'an dhe i dërguarit ti në hadithën e në që që taruajmë, të mos dështoj për shkak të veprimeve të ngutura të, të dikujt. Dhe jo vetëm kës. Perdesa gruaja dhe jeta bashkëtorë kanë këtë rëndsi. Ata dietarët myslimanë kanë treguar se ë trajtimi i gruas duhet të jetë në, në mënyrë të meçantë. Për shembull Imam Gazalio, Allahu hum shiroft në librin e tij të njohur, ë Hia Ulum al-Din Kasm mirësjelja me gruan, nuk në nënkuptojnë vetëm që të mos e dëmtosh fizikisht e moralisht. Mirësjelja në nënkuptojnë të durosh e përbalosh sjeljet e këqia të saj, të jesh i but me të kur tjetë e zemruar, duke pasuar kështo të dërguarin tonë Muhammedin pa që ja të. Pra, imam Gazelium, pa në tërgonë se, ne në raport me mënyrën se si trajtojmë gratë. Model duhet ta kemi të dashurin ton, Muhamedit paqja qof mbi të, i cili absolutisht edhe në këtë aspekt ka qenë shembulli më i mirë, modeli më i mirë, madje edhe siç është deklaruar vetë në mënyrë verbale, ka thënë unë jam më i mirë në mesin tuaj nga se sillem më së miri me me gratë. Prandaj të në nëruar vëzër dhe të respektuar a motra, në islam dhuna fizike ka shi gruas është ndaluar. Në islam, po e përsëris, femra nuk rrijet. Ato bindjet se kinë se islami urdhrojmë për dhunë dhe i femrës, janë absolutisht të gabuara dhe nuk kanë të bëjnë me të vërtetat islame. Ma dje janë keq interpretime të teksteve kuranore. I dashurin Muhammedi, pa që që omit të ka thëmë, femrës nuk i bijet në ftyrë dhe nuk shëmtojt. Pra, e, nuk e, nuk kestrajtojt as fizikisht dhe as moralisht ose emocionalisht. Ma dje në Kur'an në famadhë, Allahu i madhruar na ka treguar se është absolutisht normale që në jetën bashkëtorë të ketë edhe kriza dhe ndonjëherë të ketë mos pajtime të uh, uh, thella, të ketë mos bindje edhe nga ana e gruas, Dhe në këtë rast Allahu ka përmendur edhe mënyrën se si uh, bëhet uh, trajtimi i kësaj mosbindje, kësaj kërnetësie. Ka Kë thënë Allah, u alati të khafune hunna, në shuze hunë, faidhuhun, u hëgjuruhun në felmadhajë, u adëribuhun në. Në se ju keni frikë, se gra do të jenë të pabindura ndaj jush, atëherë fillimisht i këshilloni ato me fjalë të mira, pastaj ë ndaheni nga shtrati prej tyre që ta përjetojnë një lloj presioni ë që do të thotë largohen nga nga veprimet e tyre të gabuara. E në çoft se nuk bindën, atëherë mund të rrehni. Sigurisht se ë ky është një ajet kuranor në nuk ka asnjë dyshim. ë Uh, por ajo që është problem është interpretimi i gabuar i ajetit. ë uh, përmendja e rrahjes në këtë ajet kuranor nuk shërben si argument për të ushtruar dhunë ndaj ndaj famës. Për faktin se dietarët musliman e kanë interpretuar rrahjen në këtë formë. Për shembull, i bëna basi, kushëriri i Muhammedit, pa që qëmë bitë, ka thënë që rrahja e përmendur në ajet, në nënkuptën në rrahja në cila nuk lë gjurëm, dhe rrahja e cila manifestohet me përdorimin e misfakut, një shkopi vogël që përdorët për të pastruar dhëmbët. Në gjashëm e ka përshkruar edhe Hasan Basriu, një dietar nga brezat e parë të cilët kanë rrahje e përmendur në ajet është rrahje e cila nuk ndjehet. Pra, është rrahje e cila nuk ndjehet. po shojmë nga këta dy emra që kanë qenë të dalluar edhe në fushën e dijeve. Madje Ibn Abbasi, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe me baban ti, e tij, është konsideruar se si interpretuesi më i miri Kur'anit është njohur me me këtë epitet përmend që rrahja nuk duhet të lë gjurmë. Pra nuk është fryrje e nuk është goditje fizike, nuk është dhunë fizike. Në qoftë se del jashtë jashtë qëllimit edukativ që ka dhe jashtë këtij përdorimi, ajo është dhunë, është padrejtësi, të cilën Islami e lufton dhe nuk e meriton. Dhe si që përmendëm të kë imam Gazalio, edhe në këtë rast për ne, praktika shëmbulli mëj mirë, është shëmbulli i dashëri tonë, Muhammedit, pa që qëfë në të. Në na jonë, Aisha, Allah qëfë të gnaqëm e të, ka thënë kësisaj. Profeti, pa që qëfë në të, asë njëherë, nuk e ka goditur, asë kënë me dorë as grua, as rob, përveç se në luftë në rrugën e Allahut. As që është hakmar ndaj dikujt që i ka bërë padrejtësi me preshtim kër janë thyër, janë shkel kufit e Zotit, atër a është hakmar për Allahëm. Pra, Muhamedi, pa që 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 mbi të, dhe modeli yn, në kam suar se gruaja nuk duhet të rrjet dhe dhe doja të përsëris prapë që e, askusht mostirët në këtë ajet kuranor për ta justifikuar dhunën dhe i gruas dhuna është e ndaluar dhe në njërë tekstuale profeti Muhammed pasi që, që ka thëm obligim i bashkëshortit ndaj bashkëshortës është ta ushqen kur të shetë për vetëm, ta veshë kur të veshët vetë, pra kur të blejë robat, blejë edhe për të, të mos e godet në ftyrë, të mos e pashtroj dhe të mos e, e braktis publikisht. Pra, kërkohet që trajtimi i gruas të jetë special. Dhe në rastet e veçanta, kur ndoshta mund të ketë mos pajtime, atërë manifestimi këtyrë mos pajtimeve nuk gudzën që të jetë publikisht. Pra nuk lejohet që mashkulli, burri, bashorti, e, pak në cësin e ti ka shigruas të shprej në mënyrë publike. Ose Allah në arruajt që e, të mbërthejet nga zemrimi dhe e, të godet gruan e ti në publik. Janë gjërat të gabura këto që Isami nuk i, i miraton. Ma dje, Isami ka bërë atë shumë në këtë drejtim, përshka këse, si që thamë e përstritim tash ashtë e disa arë, qasë e ati është nisëmtare, është vetë iniciativë si që kanë, si që kanë nënvizuar djetarët. Ka bërë atë shumë se që kanë daluar që uh, jeta bashkërtore, që si pas parimeve kuranore, duhet të ndërtojtë në bi bazën e dashuriz dhe respektit. Kanë daluar që uh, raporti burë grua, të dominohet nga dushimi dhe paragjukimi për njeri tjetrin. Imam Mustimi shënën në sahihun e ti se profeti pa që qofë mbi të ka ndaluar që kur dikush të kthehet në shtëpi, të kthehet natën pa e paralajmëruar gruan. Pra ka ndaluar që dikush të kthehet natën në mënyrë që të hetojë mos vall gruaja e tij po e tradhton atë. Pra nuk lejohet për një besimtar që dhvi në të vi në mënyrë të fshehur në shtëpi, që të provoj ta gjej gruan e tij duke duke e tradhuar. Pra të ketë dyshime se gruaja e tij është duke duke e tradhuar. Nga se raportet tona nuk janë të ndërtuara mbi paragjykime, mbi dyshime të këtilla raportet tona janë të ndërtuara mbi dashuri, mbi respekt, mbi besnikri të ndërsjell kashi njëri tjetrit. Prandaj edhe është ndaluar që burrë dhe gruaja të kenë raport armiqësor kashi njëri tjetrit. Ta zbulojnë njëri tjetrin dhe t'i ja përhapin sekretet njëri tjetrit. Isami kërkon që gruaja të trajtohet në mënyrë të veçantë, në mënyrë të ndershme, të dinjitetshme, ashtu siç ë edhe i takon. E, e ka ngarkuar burrin edhe me të drejtën materiale, nga se ë siç edhe përmendëm e, më parë kur falem për drejtën e trashëgimisë në ligjëratën e, e e kaluar, ë thamë që burri Uh, përfiton një se më shumë për përshka këtë deturimeve materiale që ka. Dhe ja, Allahu në mjërë tekstuale, në Koranë në famë po në tërgon, po në fletë pikrisht për këtë të drejtë, uh, për këtë detyrim material të burët ka shigruas, wa alel me uludi lehu hunna, wa kiswatu bil maruf, babaj i fëmijës, është i obliguar për furnizim dhe veshmbathjet të gruas dhe të fëmijës. Pra, është argument, është prov dëshmi për këtë detyrim material që burri ka kërshi gruas e, ti. Zashur vëzër dhe të respektuara motra, të dy ligjeratët që mbajtëm ishin një përmbledhje rrëth konceptit isam për kitazi me të drejtat që janë garantuar femrës dhe cilat përtej ati kodit juridik, nëse mund të quajmë kështu mënyrën se si duhet trajtuar femra, kanë bëjnë edhe me aspektin moral që trajtimin për femrën e ngrisin në nivel të vlerave dhe virtyteve. Mëj mirë në mes të nëpësimtarve, është më i miri me gruan e vet. Allahun e lës që Allahu të na beqatoj me jetë të lumtur me familjet tona në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahun e lës që të na në ketë nën përkujdesin e tij dhe deri në takimin tonë të radhës ju përshëndes. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.